Shumë problem. Jo kuptoni vetë tërtuarët se si janë. Sepse une kur kaloj për shumë me grunë teme me karrocë, kur zbret nga tërtuarit, në tërtuarit tjetër makina vehet për thurë. Sa të të bëjë unë si nuk shikoj? Më thuj, mu si mund të kaloj. Pra është shumë problem. Ashtë jo vetëm të unë, për të gjithdo para të tërblizik, që ashtë në Shkodër, Sidel ose me Shkop, ne e kemi shumë problem se janë bloku me gjithë të tërtuarët. Kryetari i bashkisë ne ka premtuar një përfaqësi se e kanë atakuar që ne do të bëjmë çmosin për tërtuarët e Shkodrës. Edhe do të marrim pusetat e Shkodrës që të mbyllen ose gropat e si janë sa këtu sa aty. Edhe shalla do të nxorte ky njerëj pa na bën diçka për ne.